i cilësuar shpesh si avioni më i shëmtuar në botë, më 15 belfegor, pa dyshim që nuk është avioni më i bukur për të parë. Me preardhjen nga shteti satelitor sovjetik i Polonisë, ky mjet ajror i projektuar për spërkatjen e të korave kishte për qëllim të zëvendësonte avionin e vjetër të besueshëm AN-2, por M-15 nuk ishte ajo që dikush me mendje të shëndosh do ta quante përmirësim. Ashtu si AN-2, Belfegor ishte gjithashtu një biplan, por dizajni i tij shkëmbeu motorin turboprop me bazë helik për një motor jet me bazë turbofan. Këta motor të fuqishëm janë të destinuar për aeroplan që duhet të arrijnë shpejtësitë të larta, kështu që përdorimi i këtij motori në një avion bujqësor ishte hera e parë e një çudie të tillë. Pavarësisht kësaj, ai ishte në gjendje të mbante deri në 3 tonë pesticide në cisternat e mëdha që ndanin krahët e tij. Kështu që bloku sovjetik kishte pritshmëri të mëdha për aeroplanin, por në realitet dizajni ishte një katastrofë. Si fillim ai kishte një rrezë maksimale prej vetëm 398 kilometrash, që ishte sa gjysma e rrezës së AN-2. Motori reaktiv ishte gjithashtu më i vështirë për t'u rregulluar se sa një turboprop dhe kishte kushtuar shumë më tepër për t'u ndërtuar dhe funksionuar. Dhe në krye, dizajni i veçantë limitonte Belfegor në shpërndarjen e pesticideve. Me fjalë të tjera, ky avion ishte një objekt i çuditshëm që kishte kushtuar shtrenjtë dhe kishte kosto të madhe mirëmbajtje. Ndërsa sindikata kishte në plan të ndërtonte mira të tillë, prodhimi i këtij avioni polak ndaloi në vitin 1981. Lun-Class Ekranoplan. Një nga automjetet më të pazakonta nga koha e Luftës së Ftohtë ose çdo epoke në fakt, duhet të jetë Lun-Class Ekranoplan. Me një gjatësi gjigande 242 metra dhe me një hapje krahësh prej 43 metrash, kjo bishë çuditshme mezi mund të futej brenda vijave të një fushe standarde futbolli amerikan. Me gjitha ta kra dhe motor avionësh, ju mund të mendoni se ai është një lloj avioni sovjetik, por kjo makineri e mahnitshme është në fakt një hibrid i avionit varg. Në vend që të ngjitet në qiell ose të kalojë në përdete, ekranoplan shfrytëzon diçka që quhet efekti i krahut në tokë. Ndërsa fluturon më afër tokës, presioni i ajrit ndërtohet midis krahëve të tij të veçantë dhe sipërfaqes poshtë. Kjo krijon një jashtëk ajri nën aeroplan, duke lejuar të gjithë automjetin të fluturojë vetëm disa centimetra mbi sipërfaqen e një liçeni ose oqeani. Dhe duke montuar 8 motor turbojet në pjesën e përparme, ky gjigant mund të udhëtonte me një shpejtësi maksimale të tmerrshme, prej 547 kilometrash në orë. Jo vetëm kaq, por madhësia e tij nuk kuptonte se mund të mbante mbi 110 tonë. Pra kishte kapacitetin e një anije me të gjithë shpejtësinë e një avioni. Për më tepër, a mund t'i shihni ata 6 cilindra binjak që rreshtohen në pjesën e sipërme të tij? Ato janë raketa gati për t'u lëshuar. Me gjithatë shpejtësi dhe fuqi zjarri, këta përbindësha ishin krijuar për të rrëzuar çdo aeroplan bajtëse të SBA-s që hyn në ujërat e Bashkimit Sovjetik. Një prototip hyri në shërbimin ushtarak në vitin 1987. Por kur regjimi sovjetik u shkatërrua 4 vjet më vonë, ky hibrid fluturues u la të mblidhte të pluhur. Megjithatë, nëse Rusia do t'i duajë ndonjëherë të luftonte kundër një përbindëshi të madh detit të vjetër, mendoj se e di se çfarë makinerie do të nxjerrin. Projekti ekip. Teoricienët e konspiracionit kanë të drejtë. UFO-t ekzistojnë vërtet, por ato nuk vijnë nga hapësira, ato vijnë nga Rusia sovjetike. Njihuni me ekip, aeroplani sovjetik që duket sikur është bërë në Mars. Konceptuar në vitin 1978, ky disk fluturues rus nuk i ngjante asnjë aeroplani tjetër të kohës së tij, dhe as të kohës tonë kur e mendon. Dizajni i tij i çuditshëm në formë kupole bazohej në aeroplanët që nuk kishin ndonjë trup të dallueshëm, si disa bombardues të fshehtë dhe avion zbulimi. Forma eliptike vepronte si një krah i madh dhe me motorin e tij turbojet, ky disk i çuditshëm mund të mbështetej në teknologjinë e jashtëkut të ajrit për t'u ngritur dhe ulur, ashtu si ekranoplani. Kjo do të thoshte se mund të ngrihej nga toka si dhe nga uji. Ishte një koncept vërtet alien, por një avion i përshtatshëm për të gjitha terrenet ishte padyshim tërheqës për ushtrinë e Bashkimit Sovjetik, pavarësisht se si dukej. Ndërsa prototipet po zhvilloheshin, inxhinierët vlerësuan se ky dizajn shumë aerodinamik do të përdorte vetëm 14 gram karburant për kilometër pasagjerësh. Për kontrast, aeroplanet e rregullt në atë kohë përdornin 45 gram karburant për kilometër pasagjerësh, dhe për implikimet komerciale që kishte, kjo ishte diçka e madhe, kështu që modelet më të mëdha si L3 ishin projektuar për të transportuar deri në 400 pasagjerë, dhe të tjerët madje do të ishin në gjendje të transportonin pasagjerë së bashku me makinat e tyre. Por fati i tij, si shumë automjete të tjera të Cmendura sovjetike, ishte i lidhur me shkatrimin e Bashkimit Sovjetik. Programi ekip u pezullua dhe fatkeqësisht nuk u rifillua më kurrë.
por nëse do të kishte ndodhur, a mund ta imagjinoni se si do dukeshin sot aeroportet tona? Bardini Beriev, VVA 14. Shumë nga këto automjete eksperimentale sovjetike duket sikur janë nxjerrë direkt nga filma fantastiko-shkencor, por Bardini Beriev VVA 14 mund të ketë frymzuar një të tillë. Ai ngjan shumë Millennium Falcon nga Star Wars. Avioni u krijua në 1972, pothuajse 5 vjet përpara se Star Wars të dilte në ekranin e argjend. Duket se George Lucas ka disa shpjegime serioze për të bërë. Ky avion mund të ngrihej nga uji dhe të fluturonte në lartësi prej 10 kilometrash. Por gjithashtu mund të fluturonte vetëm disa metra mbi ujë, duke përdorur efektin që përmendëm më parë. Ai arrinte këtë fal dy pjesëve të mëdha që mund t'i shihni të lidhura me avionin. Dy motorët në pjesën e përparme krijonin një jastëk ajri, duke e drejtuar shkarkimin në kanale të ngushta midis trupit, duke lejuar që aeroplanit të kalojë mbi val. Ai kishte nevojë për këtë aftësi detare për të shkatëruar raketat nëndece të SBA Polaris, të cilat e mbanin Bashkimin Sovjetik zgjuar natën gjatë luftës së ftohtë. Fillimisht, VVA 14 ishte projektuar me 12 motor ngritës për aftësitë vertikale të ngritjes dhe uljes, por këto nuk u instaluan kurr. Dhe pasi projektuesi i saj vdiq në 1974, ky projekt ngeci. Dy prototipet që u ndërtuan u tërhoqën në vitin 1987, edhe pse trashëgimia e tyre jeton qartë në serinë e Star Wars. ZVM 2901. Mjetet e të gjitha terreneve janë dizenjuar për të mposhtur gjithçka që u del rrugës. Me rrota të mëdha ose zinxhir të fuqishëm, ato mund të punojnë shpejt në çdo lloj terreni dhe të duken tepër të mrekullueshme duke e bërë këtë. Por në vitet 1970, në përpjekje për të menduar ndryshe, inxhinierët e Rusisë Sovjetike sollën në tryezë këtë makineri të çuditshme, ZVM 2901. Ata bashkuan kabinën nga një furgon UAZ-452 me dy turjela të mëdha të zbrasta, te hetet të cilave gërmojnë në terren dhe shtyjnë automjetin mbi të. Rezultati ishte një automjet që mund të lëronte në përkëneta balte të dendura me kilometra dhe madje të notonte mbi ujë. Edhe pse ishte praktikisht i pandalshëm, përdorimi i vijave i kushton automjetit shpejtësinë e tij. Me një motor 152 kuaj fuqi, ai mund të arrijë në vetëm 24 km në orë, dhe lundrimi në përuj e ulte mëtej në vetëm 10 km në orë. Makineria ishte bazuar në modele të ngjashme nga historia, si Marsh Screw Amphibian i Chrysler, i cili u braktis për shkak të atyre shpejtësive maksimale tepër të ulta. Megjithatë, kjo nuk e pengoi Rusinë Sovjetike që ta provonte. Ndërsa dizajni eksperimental ishte i jashtëzakonisht tërheqës, shpejtësitë e automjeteve dhe aplikimet e automjeteve të tjera ishin shumë më superiore, dhe kështu ky dizajn u la në të kaluarën.